Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe për një tjetër recitë. Jemi në muajin e Ramazanit, ku të gjithë po kërkojmë recita sa më të lehta për përgatitje, po ashtu edhe për të konsumuar dhe sa më pak përbërës që të mund që të gjithë t'i provoni dhe t'i shijoni. Dhe unë po mundohem që të zgjidh recita sa më praktike, që të gjithë ju ta keni më të lehtë edhe për t'i përgatitur. Pa unë përkohë, vazhdojmë që të përgatitim pjatën e sëmtme të iftarit. Sot do të përgatisim qofte, por këtë radhë qoftet do i bëjmë në formë të gulashit dhe do t'i shoqërojmë me pire. Jam e sigurt se të gjithë që do t'i provoni, do mbeteni të kënaqur edhe nga shija. Këtë mënyrë iftarion po e bëhet përshtatshme për 4 deri në 6 persona. Por jo gjithmonë, të gjitha masat që unë i përdor në të gjitha video gatimet e mia, mund t'i dyfishoni dhe t'i përshtatni sipas nevojave të juaja. Tani në një jam pak më të madhe, do të shtojmë 600 gram mish viçi të bluar. Për t'i bërë qoftat më të mira, më të buta dhe më të shishme, vazhdojmë që mrendja t'i shtojmë edhe për përbërës të tjirë, një qep të bërë në rende, por unë e kam bërë në blender, që sa më imët qepa është të grirë, aq më mirë bëhet. 3 lukë qele, thërmja buke, dhe gjithmonë shtoni një fisë të mishin kur pregatit një qofte. Për t'i bërë edhe më të buta edhe më të shishme dhe të nëmbesin edhe më të lëngshme qoftat, do shtojmë brenda edhe majonez, do në kam zhjith që të përdor Tommy majonez. Në total, shtojmë një lukë gjela me majonez. Për më shumë shije, brenda do të shtojmë nga erëzat e përzjera Maggi, dhe në total, do të shtojmë një lukë e gjysë kafeje. Një lukë kafeje piper të kuq, pak piper të zi. Dhe tani vazhdojmë që të ngjeshim brumin. Është mirë që ta ngjeshni me dorë dhe zakonisht kur pregatisim qofte. Është mirë që ta ngjeshni mirë për disa minuta, pasi sa më gjatë që i ngjeshni, aq më të mira dalin qoftet, ose pleskavicat, ose çfarë do lloj tjetër që pregatisni kështu me mish të bluar. Unë do vazhdoj kështu, duke i shtypur një herë, për të siguruar që të gjithë përbërësit që i kam shtuar mbrenda të bëhen bashkë për 4 deri në 5 minuta. Dhe kështu duhet të duket brumi i qoftave pasi që është përzier mirë. Ju gjithmonë mund që t'i përgatitni edhe një natë më herët dhe kështu masën e përgatitur të ruani në një frigorifer dhe ditën e nesër me janë të kaqshme dhe vetëm do të vazhdoni që t'a bëni recitën, por nëse jeni për ngut kështu si unë, vazhdojmë që t'i përgatisim me një herë, por nëse pushojnë, bëhen shumë më të mira. Tani në një tepsi, do të shtojmë pak vaj për t'i renditur qoftat dhe duhet që t'i bëni edhe duart pak me vaj, do marim këtu nga tepsia, do i lijem gishtat me vaj në këtë mënyrë, do mund t'ja rapim formën shumë lehtë qofteve dhe nuk do në ngjiten për duar. Vazhdojmë që t'ja rapim formën dhe unë sot t'i bëj pak më të vogla për t'i përshtatur më mirë me recetën e sëmtme. Unë do t'i bëj kështu sa një kokër are, këto kur të piqen do më lidhen pak, do bëhen edhe më të vogla. Ju mund t'i bëni edhe më të mëdha nëse keni dëshirë, por siç thash, kështu më të vogla do duken më bukur me recetën që po e pregatisim sonte. Vazhdojmë tani të rëpërumin e qofteve, ta pregatisim një të mënyrë. Pasi i kemi renditur të gjitha qoftet në tepsi, tani janë të gatshmet për vazhduar dhe për t'i pjekur, fura është nxehtë në 250 gradë, do i pjekim dikun për 15 minuta, pra nuk do i pjekim tërsisht, do mbesin si gjysmë të pjekura. Ju po deshët mund edhe që t'i fërgoni lartë në tigan, por mua më pëlqen më shumë kur i pjek në furrë, sepse në këtë mënyrë mbisin shumë më të buta dhe më të mira qoftet. I shtojmë shumë pak vaj për mbi, dhe vazhdojmë që t'i pjekim. Ndërkohë që janë duke u pjekur qoftet mbrenda, ne do të vazhdojmë që ta pregatisim salcën, dhe në një tigan, unë po shtoj një lugjele gjalpë, ju mund të shtoni margarinë ose vaj gjithmonë, si pas dëshirës dhe shijes si juaj, dhe presim një herë, derisa gjalpi të shkrihet tërsisht. Tani të gjalpi i shkrir, do të shtojmë edhe një qep tjetër të bënërinda. Tani të qepa, vazhdojmë që të shtojmë këpurda, unë do përdojmë këpurda të konzervuara, në total po shtoj 200 gram. Nëse nuk keni që, mund t'i leni anësh dhe mos të shtoni fare në recit, por mua më pëlqen që të shoqëroj këtë recit edhe me këpurda mbrinda. Vazhdojmë tani qepën, bashkë me këpurda t'i fërgojmë dikun për afërsisht 3-4 minuta. Të risa të zbutën dhe të marë një ngjyrë të bukur. Vazhdojmë që shtonë një lugje gjysë kafeje, piper të kuq, që të ma bëhet një ngjyrë më të bukur.
Shtojmë tani brenda 200 ml ujë. Vazhdojmë që të shtojmë tani brenda sartë kusi, shmant, ajk, pavlak, vende ndryshme, thirët me imbrat ndryshme, shtojmë 3 lukë gjele. Përzijem nga nxehtësia brenda, ajka do të shtiret shpejt, do shkrihet shpejt. Shtojmë tani brenda edhe 200 ml tjera me ujë. Përzijem edhe njëherë dhe vazhdojmë tani nga ana tjetër që të pregatisim edhe pakon e gulashit për të shtuar këtu brenda të salca. Tani në një pjatë kështu me të thellë, do të vazhdojmë që të shtojmë një pako për gulash të gatshëm. Unë po përdor nga kjo e mangit, pasi më pëlqen më shumë shija që e morin gjellërat. Shtojmë tër pakon tejna. Vazhdojmë që për ta tritur tani këtu gulashin, të shtojmë edhe 200 ml tjera me ujë. Përzijem edhe njëherë. Vazhdojmë tani këtu ta shtojmë edhe përzierjen e gulashit. Përzijem tani edhe njëherë për të siguruar që të gjitha salcat mbrenda do lidhen dhe do bëhen bashkë. Dhe ndalojmë zjarrin tani në më të ulëtën. I presim edhe qoftat tani që t'i largojmë nga fura, janë pjekur për t'i shtuar tani këtu të salca. Dhe të dashëm miq, qoftat janë gati, janë pjekur, do të vazhdojmë tani që dhe qoftat t'i shtojmë të salca që pregatitëm. Dhe vazhdojmë tani që ta zjejmë salcën bashkë me qoftet në zjarë mesatar, dikon edhe 5 minuta tjera, derisa të lidhen edhe pak të dyja bashkë dhe vazhdojmë që ta servojmë. Dhe të dashur miq, pjata për iftarin e sontëm është gati. Dhe pra të dashur miq, pjata për iftarin e sontëm është gati, do të vazhdojmë që ta servojmë dhe si demonstroj edhe juve nga afër se si na ka dalë gjella. Dhe të dashur miq, pjata për iftarin e sontëm është gati, shpresoj që do të provoni edhe ju dhe të ngjeleni të kënaqur. Deri në recitat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.